këtë konferencë të GLBS-s mbi transparencën e financimit të partive politike në këtë kohë fushate. Rreth 1 milion euro është shuma financiare që ju është lejuar partive politike që do të garojnë në zgjedhjet e 14 shkurtit për të shpenzuar për fushatën zgjedhore. Si pas përvojës së fushatave zgjedhore që nga pas lufta, shumica e partive politike vazhdimisht e kanë bajtur të fshet shumën e saktë të shpenzimeve, burimet e financimit të fushatave zgjedhore, si dhe kanë t'i kaluar shumën e përcaktuar nga KQZ-ja. Në këtë drejtim, grupi për studime juridike dhe politike e ka pasi shumë të nevojshme të hartoj një listë kërkesash drejtuar të gjitha partive politike në Kosovë, të cila ndër të tjera do duhet të respektoheshin në tërsi gjatë fushatës zgjedhore të datës dhe zgjedhjeve të datës së 14 shkurtit. Si pas raporteve të auditorit të publikuara për herë të fundit në vitin 2017, asnjëra nga partit politike kryesore në Kosovë nuk ishin vlerësuar me një opinion të pakualifikuar. Përkatësisht, asnjëra nga ato nuk ka arritur që t'i paraqes pasqyra financiare si pas standardeve të kontabilitetit, nuk kanë aplikuar procedura të prokurimit për të gjitha vlerjet dhe nuk kanë paraqitur dokumentacion mbështetës për vlerat të larta të shpenzimeve. Kjo bie në kundërshtim me dispozitat ligjore në vend. Respektimi i procedurave të tenderimit do të mundësonte një shfrytëzim më efikas, ekonomik, transparent dhe të drejtë të fondeve të partive politike. Ndërsa për zgjedhjet e përgjithshme të datës 6 të vitit 2019, fatkesisht ne ende nuk kemi raportet e auditorit, sepse Komisioni i atëhershëm për mbikëqyrjen e financave publike nuk arriti që të përzgjedhë auditorin. Gjithsesi, në raportet e paudituara të partive politike për këto zgjedhje të 6 të vitit 2019, që janë publikuar nga ana e KQZ-s në listën e emrave të donatorëve, përveç anëtarëve të partisë dhe të disa personave individual, nuk figurojnë biznese si financues. Raporti mes donatorit dhe partisë politike gjatë fushatës zgjedhore duhet të respektohet si pas legislacionit në fuqi dhe të bëhet i ditur për publikun. Duke konsideruar të gjitha këto më lartë, një qasje e tile partive politike natyrisht që dëmton edhe imazhin e Kosovës në rrafshin ndërkombëtar. Si që jemi në dini, dëshirojmë të rikujtojmë që raporti fundit për vendin i Komisionit Evropian ka shfaqur shqetësime mbi gjendjen e financimit të partive politike në Kosovë dhe ka bërë thirrje për një transparencë të shtuar në këtë aspekt. Për më shumë, për të shpërfaqur listën e kërkesave të grupit për studime juridike dhe politike, fjalën po ja kaloj kolegës ime Lirika Agusholli. Faleminderit Njomza. Fillimisht grupi për studime juridike dhe politike bën thirrje që partitë politike të bëjnë transparente shpenzimet e tyre gjatë fushatës zgjedhore, duke i publikuar në kohë të gjitha të hyrat dhe shpenzimet në mënyrë që të janë të qartshme për çdo qytetar. Së dyti, partitë politike duhet të publikojnë listën e të gjithë donatorëve dhe shumat e dhuruara për aktivitetet e tyre, në mënyrë që të parandalohen aferat e mundshme korruptive në mes të partive politike dhe donatorëve të tyre, sidomos gjatë procesit të tenderimit publik. Prandaj, duhet evituar të gjitha donacionet nga të cilat dhuruesi në mënyrë të qartë mund të përfitojnë ndonjë avantazh ekonomik. Të gjitha donacionet duhet të kenë emrin dhe numrin e regjistrimit për personat juridik, si dhe emrin dhe adresën për personat fizik. Po ashtu, partitë politike duhet të mbesin në kuadër të limiteve të përcaktuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Çdo parti politike duhet të angazhojë një zyrtar financiar i cili mban përgjegjësinë për regjistrimin e të ardhurave, shpenzimin e mjeteve, dorëzimin e raportit final të mjeteve të harxhuara dhe përgatitjen e raportit financiar të fushatës zgjedhore. Ky zyrtar financiar së bashku me kryetarin e subjektit politik janë përgjegjës për saktësinë e informatave të cilat duhet të dorëzohen te KQZ-ja. Gjithashtu, çdo subjekt politik duhet të ketë dëftesat për çdo shpenzim që kalon shumë mbi 100 euro. Raportet financiare gjatë fushatës zgjedhore duhet të përfshijnë edhe ato nga degët dhe pjesët përbërëse të tëre, për periudën që fillon 90 ditë para zgjedhjeve dhe me mbarim në ditën e zgjedhjeve. Raporti financiar duhet të dorëzohet nga partitë politike jo më vonë se 45 ditë nga dita e zgjedhjeve. Ne gjithashtu e ftojmë edhe KQZ-n
që si pas kompetencave ligjore të reguluara me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe me rregulloren mbi financimin e subjekteve politike dhe sankcionimin e tyre, që t'ju shqiptoj gjoba partive politike që vënohen në dorëzimin e raporteve financiare. Si përfundim, grupi për studime juridike dhe politike ju bën thirrje partive politike që të respektojnë ligjin për financimin e subjekteve politike dhe të bëjnë publike raportet e tyre financiare po pasu nevoj për ndonjë presion të jashtëm. Mënyra e financimit të subjekteve politike në këtë proces është qënësore për procesin zgjedhor. Prandaj, transparenca financiare përbën një element demokratik për të cilin se cili qytetari Kosovës duhet të njoftohet. Faleminderit. Nëse keni ndonjë pyetje, ne... Nuk e di nëse raporti ose nëse keni gjatë dëgjimit keni arritur të nxjerrë statistika në lidhje me shumën e donacioneve që kanë përfituar partitë politike nëse gjatë zgjedhjeve të fundit ose më herët, dhe nëse keni arritur të nxjerrë ndonjë donator i cili ka dhënë parë për partitë që njëkohësisht është shpërblim në ndonjë tender nga këto parti që kanë qenë në qeveritë e kaluara. Jo, ende ato donacion, do me thonë, prej fushatave të kaluara, partit, problemi kërësor ka qenë se partit nuk i kanë prezentuar këto raporte. Andaj ka qenë shumë e vështirë të gjithë edhe kjo avantaj ekonomik që mund të jetë të përfituar gjatë kohës. Do me thonë, kjo është një rëndër problemet kërësore që duhet të evituat në këtë proces. Pra ndaj edhe është shumë rëndësishme nëse mund të shtoj, ne si GLPS kemi kërkuar vazhdimisht që të përzgjedhet auditori i ri, sepse si që kemi parë, për herë të fundit, partit janë audituar në vitin 2017, dhe nëse ne dëshirojmë transparencë të rritur dhe hulumtime tona ati bazojmë bi fakte, Komisioni për Gjegjes Parlamentar, që është për Komisioni për Nëbërkëshyre Financa Publike, duhet të sigurohet që partit politike të auditohen në bazat të regullta. Thank you.